Përcidhës, Shevçetbeku, tri hera, katër më ka thirë. Shka të pëndohë, kur jemi shtjelu, ata sikur jonë qëtësu. Tash, rrëdhë protestës për stadion. Fisnik Suma është edhe asamblejës në Mitrovicë. A i ka morë iniciativë, përshka klubin, sepse dojnë klubin edhe ka morë iniciativë me donë protestë. Njëtën ku, unë besej që a i ka posë shumë kritika dhe ndenjeve. Dhe kur kemi donë takim, a i është bindë që nuk është ku është fojë, edhe e kanë gjithë ku është fojë. Në dy vite, presim për një nënshkrim të ministrisë për me fillu me ndërtu fushat, cilat nga u kanë dohët të ukan nga komuna. Jemi pa fush, ju ka dhonë një klubi një fushë e komunitetit evropian, edhe na jemi në dilemë, a du të fillojmë, a du të fillojmë e stërvitje. Të gjitha përgatitje tjera gati kemi bu, po faktisht kemi këtë problem shumë madhor momentalisht Mitrovicë. Shumë madhor. Që po të kesha ditë që edhe këtë vetë do të bëjmë, besomni, unë prej orden e kom prej pshatit Ternas, ati kom 3 hektar tu, 14 km është. Besomni, jom gjendje sot me dhuru të ukën për trepqën. Po e pa mundur, ta shkemi vonë, ta shkemi mbetë as me Mitrovicë e as kërkom pa fushë. Që që është shumë gjendje rëmë. Sa i përket transfera, ka ndërin transfer? Transfera në ne faktisht... Dhe a keni objektiv të futën i në Super League? Objekteve kanë me gjetë fushën, po përsa... Në rëndë por është... Se kam të që keni disa transferet bëhë të punë. Puna është punu dheri tash edhe transferet kemi bo që pretendimi tretës po foli për klubët e mëdha. Dhe Prishtinë nuk kem që ka diskutujmë. Asë njerë këto nuk hinë ngarë për me mëndu, për mësë me mëndu që limin e madhë. Nuk ka asë njerë sërtim. Pa mbashtisht që se më nërbë. Tanë indikojnë aty faktorët. Ka njerë të branshëm, ka njerë dhe të jashtëm në faktorë që ka pëngesa, pëngohet klubi. Po sigurisht Trepça fillon për synimet nga. Ose sigurisht kjo. Kemi bo transfere, po nuk i kemi publiku, pritën mrena 3-4 ditë më publiku edhe transfere tona, atë so kanë pas aftësi ekspertët në klub, besoj që dikon 70-80% jo kemi plëcu apetitet me lojtarë që kanë qenë do më zdoshëm për me marë klub. Por, ju thash prapë, problemi është të fusha service. Tash është morë iniciativë, fatë mirësisht ministria ka një iniciativë edhe rrëvesaj fushë, po prapë po vënohet sepse kanë kërku kush do tjetë investitor në të fusha, kush do të botë. Kemi që u dokumentacionin, shpresojmë që do tjetë vullneti mirë i tynë edhe me nga mirë kuptu, që nuk kemi pas fajë sepse 25 vjetë e kemi në shfrydzim, me legje kemi në shfrydzim stadionin. Dhe dhe neve në takon edhe 5 vite, me nejtë me qëndru në stadion, se i kemi bo me 2006-ën, kur na kemi bo kërkesën me nejtë në stadion. Për me bosë në shfrizim me letra për Jakëpës. Edhe pse dhije që stadion me undërtu për klubin Trepçë. Mirë me shpresë që edhe Trepçës ti regulohen e zhërë këto. Po, me shpresë që regulohet krejt kjo pjesë edhe ja fillon e stërvitjeve. Falenderit shumë, falenderit edhe jo vëtën televizionit ujë për sensibilitetin që për i kushtoni kësaj teme, sepse njëtën ku përveç që ishtes komptarës tonë, është edhe për klubin tim që është shumë më rëndësi kjo që atë kretë për ceket, besoj që dikujt pak të një kujtuat për me bodi shkan këtë aspekt. Mirë.